Lideri opozitës Sali Berisha, e cilës së drejtuesin e SPA Altin Dumani, një mashtrues publik dhe peng të Edi Ramës, në protestën ku qytetarët kundërshtojnë vendimin politik të SPAK, Berisha akuzoi Dumanin se gënjeu për çështjen e inceneratorit, si dhe deklaroi se me përgjigjet që dha në Komisionin e Ligjeve, tregoi se është i kapur nga Edi Rama. Një peng i shpifur i Edi Ramës, mashtrues publik, tha se për inceneratorin nuk është bërë padi për grup strukturuar. Në një kohë kur 4 vite më parë, padia është bërë për grup strukturuar kriminal. Sot, rrahët e gjoksin para me katarve, po kur flamurnoka janë numëroj në balë një nga një, si që meritonte, deshira kokan të volin, deshira të fikt, ju tha fjallën goj, pegut të shpifur, kreut të organizatës kriminale. Berisha evidentoi faktin se Altin Dumani u pyet edhe nga deputetet socialist, të cilët janë të përfshirë në afera korruptive, si dhe janë subjekt të SPAK-ut. U fut të referoj në klubin e mekatarve. Karshi i qëndron të Olta Grabitqare, qëndron të Vlaçkoja i Geron Dafës, qëndron të Krodeta, amandamentit 500 milionsh, për djegësin e Erjon Velis, i shpërftyruar i zgjedhjeve në qarkun e kuksit, Pandeli Majko me dosje të rëndë krimi elektoral. Ngjitur me te, famozi Qefalia! Berisha deklaroi se me masën e vendosur ndaj tij, prokurorët e SPA kanë shkelur kushtetutën, si dhe treguan se janë në shërbim të Edi Ramës. Se propozon të ndalohet komunikimi kryetarit Partisë Demokratike me një akt që ekziston vetëm në vulletin e gjelatit, e birit të gjelatit. Shqiptarët mësun se ky bandit, prokuror, që s'njef ligja s'kushtetut për zbatu urdrat si sklav peng i marë, bashk me krajnë gjelatin e sigurimin shtetit dhe si motrën biologjike të taulan bals. Sali Berisha bëri me dije se si Altin Dumani ka dërguar në një vit 38 dosje për korrupsion, kundrejt 154 dosjeve që ka dërguar në vitin 2008. Gjatë viteve 2022-23 ka regjistruar afera për korrupsion gjithsejt 4.8 herë më pak apo 392 çështje në 2 vite. Ka dërguar në një vit, në 2023-in, gjithsejt 38 dosje për korrupsion, kundrejt 154 dosjeve që ka dërguar kur kryeson të task force-en. Sali Berisha i bëri firë Erjon Velie që të jap dorëheqjen, pasi qytetarët nuk do e lejojnë që të qëndrojnë në drejtimin e Bashkisë së Tiranës. O ai duhet të shpërfituar. Po s'ka duman që të mbron ty, Morizi, të garantoj se ty dhe dumanit tënd do t'u hedhim në koshin e plerave të historisë aty ku e keni vendin. Do varim në shtyllën e turpit të krimit, korrupsionit, vjedhjes dhe paftyrësisë.